Okej, okay, mirë, Zoti Prenqi, Lidiona tha, nuk na bën më përshtypje që ka personazhe pra krimi organizuar që ka lidhje me policinë apo me drejtsinë si ish gjyqtar apo ish prokuror. Ty personalisht, vërtet kemi një krim të organizuar që kaq të pasur sa arrin të korruptojë këdo? Tashmë po bëhet rreth një vit që ne kemi analizuar metamorfozën. Po. Dhe kemi analizuar implikimet e politikës, policisë, drejtësisë, botës së krimit, grupeve të strukturuara kriminale pas dekriptimit të aplikacioneve Sky dhe EcroChat. Dhe e kemi deklaruar që është vetëm fillimi. Dhe realisht akoma si kemi shkuar, nuk i kemi shkuar në mes. Grupet kriminale të Elbasanit, të Thirrit janë të frikshme. Janë shumë të mëdha, janë shumë të lidhura njëra me tjetër. Sepse fillimisht droga në Shqipëri e ka luajtur grupet kriminale të Thirrit dhe të Elbasanit. Flasim për ata e kanë nisur për kokat e drogës, nuk flasim për të tjerët që kanë mësuar profesionin rrugës në gjurmë të baballarëve të botës së krimit. Problemi që ndron që ne endes nuk po shkojmë tek politika, por gjurmët po na çojnë tek politika. Lëvizjet e fundit në qeveri janë të diktuara. Se lidhe të diktuara, me qënëse e hape çështjen e ndryshimeve jo, dhe qeveri? Jo, e tharë sepse deri tani ne metamorfozën dhe goditin e grupeve të struktura kriminale po na e mban politika gjysëm pezull për të mos shkuar deri më tej. Pse kush mund të përfshihet aty? Po, e ne kemi thënë që do ketë ministra, do ketë deputet dhe normalisht ato nuk mund të thonë pastaj që kanë hangër dardha. Mollë dardha brapa kurizit kryeministrit. Disa politikanë nuk i kanë hangër dardhat mbrapa shpinës së kryeministrit. Po i kanë hangër dardhat vetëm. Pra, është ndryshe të bashkëpunosh me botën e krimit në korrupsion, në vjedhjen dhe abuzimin me fonde publike, dhe është ndryshe të futesh në botën e krimit dhe në grupet e struktura kriminale të vijesh në shërbim gjatë gjithë karrierës tënde politike. Dhe këto do të trokasin shumë shpejt në drejtsinë shqiptare. Ne kemi parë spakun si dele e zezë dhe politika po e shikon si dele e zezë. Po e shikon si dele e zezë për faktin se politika është e inkriminuar. Faktikisht. Prandaj dhe e godet. Po pra, dhe e godet. Për atë jemi sot. Majtas dhe djathas. Dhe kjo është turpi më i madh. Faktikisht spaku është në atë rrugën që ne kemi deklaruar. Është në rrugën e mbar. Në rrugën e mbar. Rrugën e duhur. Edhe për faktin se duhet jemi koshent. Ajo sa po është krijuar. Pra s'mund pretendojmë maksimumin, po thua. Ne duhet kemi parasysh që 3 vitet e para, bile madje 4, nuk është konsoliduar dhe sot ka mungesa në organik. Po, dakord. Mos harrojmë, ama ne kishim një oficerët policisë gjyqësore, e cila u bë magistrate, e cila u bë oficere e BKH-së, dhe u arrestua.